kujtimit 503, përkësyrë të dy ato vepra në Shqip më parë nga profesor Henrik Lacaj. Autori ka botuar në veprën e tij edhe 8 shtojca, shtojcat 1, 8, në të cilat trajton të dhënat të ndryshme historike të ngjarjeve dhe kryesore të Shkodrës, duke filluar nga antikiteti, pra ka lëshuar materialet e tjera, deri në ditët e sotme, të dhëna kronologjike të ngjarjeve të rrëfimit të Shkodrës, legjendën e Moroses së Rozafës, të përveçantë, edhe si fakt historik, legjendën e shpëngulis të figurës së zonjës së këshillit të mirë, shpjegues të hartave dhe fotografive, dhe më në fund fjalorin për kacin. Zonja zotëri, dëshiroj të them dy fjalë për botimin me cilësi të librit nga shtëpia botuese Onufri. Siç jemi ne dini, të gjithë sot në Shqipëri është ngritur cilësia e botimit. Shtëpia botuese Onufri ofron nga asaj botime shumë cilësore. Kjo vjet re më një herë në botimin që po promovojmë. Ajo bien sy për nivelltart. Siç është botimi me kapak të fortë, mbështjellë shkëlqyer me vizatim të kështjellës Shkodrës, letër të cilësisë së mirë, karakter të ndryshëm shkrimi për titujt, për tekstet e shënimeve, përfshirë këtu hartat e vjetra, figura të marrë nga botimet e librave të vjetër historik, përfshirjen e skenave të luftës anti-osmane, botimet të portreteve të karakterëve të veçantë historik në pjesë të ndryshme të librit, të gjitha këto janë realizuar me shi dhe profesionalizëm të lartë, këto shtojnë në mënyrë pa diskutueshme vlerën e botimit për cilën jemi mbledhur. Duke ju uruar sukses të mëtejshëm autorit të shtëpisë botuese, ju falenderoj për vëmendjen. Përshëndetje të gjithëve. Unë ndjehem shumë i nderuar që më jepet rasti të flas shkurtimisht në një eveniment të tillë kulturor me përmasa të mëdha, siç është botimi i barletit i rrethimit të Shkodrës, pra veprës së famshme të barletit në gjuhën angleze dhe ribotimi i saj në gjuhën shqipe. Sigurisht që unë mendoj që barleti, vepra e tij, si përkthimi në anglisht, ashtu dhe ribotimi i përmirësuar dhe i ridimensionuar në gjuhën shqipe, ka gjetur një profesionist të vërtet, ka gjetur një njeri me formimin e duhur kulturor të përshtatshëm për një ndërmarrje të tillë serioze. Natyrisht që unë do të flas shkurt sepse kolegu Maltezi foli në mënyrë më detajuar. Unë kam impresione të shkëlqyera nga kontaktet intensive që kam pasur me përkthyesin dhe botuesin zotin David Hosafluk, me të cilin dua ta përshëndes edhe një herë me këtë rast. Kam parë një njeri i cili për nga skrupulozitetin, për nga serioziteti, për nga afërsia që kishte me veprën të cilën po e pregatiste, ishte i një lloj të veçantë. Natyrisht që edhe nga pikpa, duke folur dhe nga pozita e redaktorit të përkthimit në Shqip, sidomos të shënimeve që ka dhënë përkthyesi, unë mendoj se barleti sot vjen qoftë në mjedisin shqiptar, qoftë dhe në mjedisin botëror, vjen pra vepra rrethimi i Shkodrës, vjen siç e thash me një dimension të ri. Në Shqip barleti vjen sot nëpërmjet botimit të Hosaflukut, vepra pra rrethimi i Shkodrës vjen si një vepër me sqarime profesionale të goditura, me një aparat pra shkencor jashtëzakonisht të përgatitur pra në mënyrë shumë profesionale, me shënime sqaruese të cilat nuk kanë lënë detaj qoftë periudës osmane, nuk kanë lënë detaj qoftë kontekstit historik të kohës, pa e sqaruar dhe pa e vënë në këtë vepër. Natyrisht që
vepra që paraqitet në Shqip, siç e thash, ka një përmas krejt tjetër nga botimi i saj i mëparshëm, por ne nuk duhet harrojmë se me këtë rast ne duhet t'i bëjmë një homazh edhe përkthysit dhe studiuesit të talentuar, latinistit të shkëlqyer të Shqipërisë, profesor Henrik Lacaj, të cilën ne kemi pasur fatin edhe ta njohim personalisht, të ndjerin Lacaj, dhe unë mendoj që risjellja sot në një botim të ri e këtij përkthimi mjeshtëror që ka bërë profesori i ndjer Lacaj, natyrisht që neve na imponon jo vetëm t'i bëjmë homazh këtij përkthysit talentuar që sot është bërë bazament për këtë botim të ri, por me këtë rast ne të përshëndesim përzemërsisht edhe David Hosaflukun, i cili ka treguar një besnikëri të shkëlqyer ndaj profesor Lacajt, qoftë për sa i përket respektimit të përkthimit të tij, qoftë për sa i përket pajisjes, plotësimit me shënimet e duhura, në mënyrë të tillë që vepra e Lacajt vjen sot në Shqip për publikun shqiptar shumë më e plotësuar, që flet shumë më qartë, shumë më mirë, dhe natyrisht që ai dimension që rrezaton tek vepra e Barletit, që është dimensioni i madh i lirisë, pra domethënia e madhe që fitoi kauza e lirisë në një vend të tillë siç ishte Shkodra, pra, një bastion i madh i rezistencës shqiptare, natyrisht që për cilin do sot që e merr këtë libër, kjo periudhë e lavdishme, pra, i krijon i ngjallë krenari për të kaluarën tonë historike, ngjallë krenari të veçantë për atë çka shqiptarët i kanë dhënë Europës, ndërsa për përkthimin anglisht unë do thoshja që ndërsa më parë vepra e Barletit, rrethimi i Shkodrës, ishte në një kuptim një pasuri europiane, sot me botimin në anglisht ajo bëhet një pasuri botërore. Kështu që në këtë kuptim edhe një herë unë dua ta përshëndes zotin Hosafluk. Ai ka, siç e thash, një lidhje shumë pasionante me Shkodrën, ka një lidhje shumë të fort tani me historinë e shqiptarëve dhe sidomos predispozicionin e tij për të vendosur lidhje me evenimentet, me veprat, me kryeveprat e kulturës shqiptare, siç është edhe rasti i Barletit sot. Unë dua t'ju përshëndes të gjithëve për durimin që treguat dhe t'ju uroj Zotit Hosafluk suksese të reja, ta falenderoj atë për atë çka ai ka bërë për të na sjellë Barletin në këto dimensione të që e kemi ne të gjithë këtu sot. Ju falenderoj. Mirëmbrëma të gjithëve. Sot është një ditë e shënuar promovimi i këtij libri, i cili u botuar vitin e kaluar. U zgjodh kjo datë jo vetëm për të përkujtuar heroin ton të madh Gjergj Kastrioti, por edhe si fillimi e një dekade të re rezistence shqiptare ndaj osmanëve. Në veprimtarinë e një votuesi ka shumë rësi momenti kur ai vendos për të botuar një libër. E them këtë sepse jam menduar gjatë për këtë libër dhe mund ta quaj si pikë nisje që jam botuesi këtij libri. Ja i bisedë që me shkrimtarët tonë të madh Ismail Kadrek, që kanë bërë për një kolan të thesareve të kulturës shqiptare, nëse ajo do të mund të bëhej,
do të mund të kërvej. Dhe i thash nga mund të filonim, cilë do ishte libri i parë, dhe i pa hezitim sa rëthimi i Shkodrës. Sepse është vepra e parë letësisë Shqipe, tha, dhe që ka një origjin që është shkruar në latinisht dhe tregon fillimet shqiptare europiane të kulturës tonë. Pra, me këtë dëshirë të madhe për ta realizuar, unë pata fatin e lumtur që të takoja një njeri të mrekullueshëm, për cilën tha shumë fjalë këtu, që prap jam shumë pak të thuaj, me David Hasafloff, i cili, po ashtu si unë, kërkon të botonte rrethimin, por në anglisht. Pra është një përkim i lumtur. Që të mos e zgjatim, arritëm që ta bëjmë këtë gjë për një arsye të thjeshtë, sepse duke lënë një anë Marin Baletin, këto dy libra që janë këtu në anglisht dhe në shqip, do t'i quaj veprat e dy përkthyesve. Për përkthyesit ja thënë shumë fjalë, por unë duke huazuar nga teksti, me që teksti fletë për një luftë, shpesh të përkthyesit thonë që janë heroj të një luftë të pa barabartë. Dhe një përkthyesi talentuar si Henek Lacaj, dhe tani një përkthyesi si David Hasafluk, që është vështirë ta kuptosh që është amerikan. Unë vetë fillim se kam kuptuar. Përveç njohjes së madhe të gjuhës, ka një gjë të veçantë, të rrallë që do të thoja, që jo vetëm ta duash gjuhën e tjetrit, por ta duash kulturën, historinë, vendin, gjithçka. Në këtë pikpamje Davidi është një shqiptar si ne. Pra një përkushtim total që kur nuk mund të arrinte në këtë ditë që kemi ardhur sot. I them të gjitha këto fjalë sepse libri që nga botuar në Shqip është i pesi në radhë për 50 vjetë, në 62 është botuar për e të parë, në 50 vjetorën e pavarësisë, në e bëmë për 100 vjetorën e pavarësisë. Por ky botim nuk është një botim stereotip, por është i pasuruar, si shtanë dhe dy shkenstarët më përpara, me një aparat të tillë, që në ditën ta shfrytëzojmë për gjuhën shqipe. Dhe e fundit fare që ndoshta të thoja, me që Zoti Duka përmendi për vlerën që anglishtja i jep tani kësaj vepre, unë do thoja është dhe një fakt tjetër i gëzueshëm, besoj mund ta vini re, që gjuha jonë shqipe shërben si ndërmjetëse midis gjuhës latine, që është themeli kulturës europiane, dhe me gjuhën anglisht që është sot gjuha botërore dhe shqipe është në mes. Pra është një homazh i madh për të dy përkthyesit në këtë rast. Ju falenderoj gjithë. Faleminderit shumë. Gjithë secili që ka ardhur, faleminderit për zotërinë që kanë folur dhe vërtet është privilegj që ju jap dy fjalë. Jam mirënjohës drejtorit dhe stafit të muzeut për ofrimin e kësaj sale dhe është interesante që sapo është larguar nga muzeu shpata e Skënderbeut. Shpresoj që keni parë, ne kemi parë me fëmijët. Dhe kjo kronologji që me që tani pas largimit të shpatës Skënderbeut, tani vjen Marin Barleti, kjo kronologji është me vend, apo jo? Sepse sapo u largua shpata e Skënderbeut nga skena e historisë në shekullin 15, erdhen Marin Barleti dhe Shkodranët në skenë. Atëherë jam shumë i gëzuar sonte që kemi edhe në këtë kohë, edhe në këtë datë për vjetori i vdekjes së Skënderbeut, edhe për vjetori 500 i vdekjes së Marin Barletit, nuk e dim tamam sakt, por është kohë e bukur. Nuk është kohë sonte për shumë diskutime shkencore rreth kësaj vepre, do të kemi kohë për atë, por më shumë për të festuar veprën me që po rizbulohet në botë edhe këtu ndër shqiptarët. Unë nuk kam shumë fjalë sonte, por dua të filloj diku ku ka filluar Marin Barleti.
ai tha në hyrjen e librit, më së pari dua të falenderoj Zotin. Ai ishte një prift katolik, unë nuk jam, unë jam një krishter ungjillor, dhe si ai unë nuk mund të falenderoj të tjerët pa e falendëruar Zotin për gjithçka që ka bërë për ne, duke dhënë hir, forcë dhe shpëtimin nëpërmjet Jezusit që vdiq dhe u ringjall për ne. Mos keni merak, sepse nuk do të predikoj. Kam predikuar pak në Shkodër, në promovimin e Shkodrës, më fal, kam një gjak, jam pastor ungjillor, por vetëm pa tjetër kisha nevojë me thënë Zotit faleminderit. Por në radhë të dytë, do të falenderoj disa njerëz shumë të veçantë për mua. Ka ardhur disa nga familja ime, jo të gjithë, por në versionin anglisht, kur lexon më një herë pas faqes së titullit, ka një dedikim. I kam dedikuar librit djalit tim të parë, Benjamini, i cili është këtu sonte.